Do të të pyesja në fund, duke qenë që ti kalon kohë me këta njerëz edhe do apo s'do reflekton pasaj edhe ndjenjat e tyre duke parë se si ata ndjehen. Si ndjehen ata në situatën aktuale midis Kosovës dhe Serbisë? Kanë ata opinion mbi sa po ndodh? Ndjesi? Po, gjithmonë përgjigja e këtyre është që s'kanë bo asgjë, sepse derisa nuk i kanë gjithë familjarët është që s'kanë bo asgjë. S'mundi me thonë, kanë bo pak ose kanë bo shumë, kur këta s'kanë marrë asnjë përgjigje. Qëtu që gjithmonë është që s'kanë bo asgjë. Po, nuk kanë ata në këtë moment, me këtë situatën e tensionuar të Kosovës dhe të Serbisë, frikë të rikthimit të një gjëje e cila ka ndodhur më parë. Nuk kam përgjigje për këtë pjesë, sepse a kemi frikë mo, na një luftë e kemi kalu, që shpresoj mo mos ta kaloj askush. Unë kam pas vetëm 19 vjet, përndryshe dhe jam kohën dhe pjesëtar i ushtrisë. Nuk isha pas qef asni njërit në botë si a kisha uru me kalu me një luftë, si të mos me një luftë ka kemi kalu na që ka qenë edhe aja para se me luftu na jemi kone luftë, kështu që jemi një gjenerat që e kemi vujt shumë keq, pasojat atyre i vuajmë dhe sot edhe përshpresi që të pak të në fëmi tonë mështi kanë të pasoja.